Kuvendi i Kosovës është në fazën finale të hartimit të projekt ligjit për kuvendin. Në këtë ligj në mes tjerash parashihet që deputetëve të ju takojnë pensionet suplementare vetëm atëherë pasi të mbushin 65 vjet. Neni 46 i këtij projekt ligji thotë se nëse një ish deputet përfundon së paku një mandat me një periudhë minimale prej 2 vite me radhë dhe është së paku 65 vjeçar, ajo ose ajo ka të drejtë të marrë pension suplementar. Sipas këtij projekt ligji, deputeti që përfundon një mandat ka të drejtë për pension suplementar që korrespondon me 10% të pagës mujore bazë të një deputeti. Deputeti që përfundon dy mandate ka të drejtë për pension suplementar që korrespondon me 20% të pagës mujore bazë të një deputeti. Deputeti që përfundon tri mandate ka të drejtë për pension suplementar që korrespondon me 30% të pagës mujore bazë të një deputeti. Albulena Haxhiu, antare e këtij nën komisioni, nuk ka qenë e gatshme të ndajë hollësi për këtë çështje. Ajo ka bërë të ditur se kanë ngritur punëtori në disa qytete me qëllim të informimit të qytetarëve dhe shoqërisë civile për këtë çështje. E në anën tjetër, Burime Jupi, drejtor ekzekutiv në Institutin për Politika Zhvillimore INDEP, e vlerëson si pozitive që Kuvendi i Kosovës të ketë një ligj me të cilin do të ketë pavarësi financiare. Ndërsa sa i përket pensioneve suplementare, ai thotë se ligjvënësve duhet të takojë një drejtë të tillë. Mendimi jam është që duhet të ketë pensione suplementare, sipas unë, për deputet, shumë ndoshta më e madhe, 40% rrugës bazë, me një kusht, me dy kushte ndoshta. Kushti i parë është nëse fillon punën me një institucion tjetër apo automatikisht që hen sistem të pagave, më ndërprej. Dhe kushti i dytë është kur fillon mosha 65 vjeçare, edhe deputet, edhe gjithë ne që punojmë, na fillojmë skena pensionale edhe me orën pare të trusit. E ju pi thot se secili deputet, i cili kryen mandatin e deputetit, nuk është mirë të jeti pa punë, sepse vetë puna e deputetit nuk ja mundson gjetje në një punë shpejt. Drejtori i INDEP-it është kundër që familja të trashëgojë këto pensione suplementare. Projekt ligji për kuvendin deri në fund të këtij muaji pritet të shkojë për miratim qeverisë, ndërsa deputetëve do të shkojë për miratim në muajin korrekt.